Ja sjell. Vetëm ta Thuaj edhe ta sjelli faktin. Ja sjell. S'është problem. Për bukur. E kam lëkurën, jam zeshkane, nuk më zjen dielli. E ke si shpirt. Ta bu bëqa leka zbonë. Ta barku. Ah, sa i mirë është ky. Babi miri. Ta barku. Shef lëkurët. E gocave këtu që i thotë e ke lëkurën si shpirt. Ha, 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 babi miri. Bravo, babi miri. Vazhdo, babi miri. Ka gjë keqe. Babi miri. Ka një gjë të keqe. I bën like gjithë gocave. Po jo, dhe mënyrën e lajkës. Like, e ke si shpirt lëkurën. Mënyrën e lajkës. Hajde, kom... Ore, t'ja bëj unë që jam çun beqar, hajt, po ti? E, mënyrën e lajkës. Doja me u shtri dhe... Pa, le të fliq çaj. Po, do marrë një jastëk. Ja, ti je lëpirës, je lajkatar. Ah. Je më keq, je i... Lëpirësja, ja ku është lëpirësja, aty e ke gjithë. Je i shkallë më lart. Ja ku është lëpirësja, e ke gjithë. Ti je lëpirës, jo lajkatar. Kape lëpirësën, kape, e ke gjithë. Je lëpirës. Mm. Lajkatar është mirë, ti je lëpirës. Lëpirës i famës. Me një shiu, i vësëm. Mendoj se kishit martuar. Jo, jam veç, po po them. Punët që ke pati, e jam mësuar. Në deshë deshë u mësove. Po, po normal. Hajde kompliment, hajde. Qa muhabetesh idiote, bro. Qa muhabete pa lidhje, po jo, ha ha, e po, di jo, ti. jo, po. Kujt, jo, kujt ju, ca muhabet ignorant, sa do të thonë në histori personale, në muhabet.